Allah Azza wa Jall, do të thënë për këto arsye, sepse kur të hedhin poshtë këtë njeri, do të thotë Allah jashka ka bëu njeriu është i keqë. Mirë po ka desha Allah Azza wa Jall me qenë ndryshe. Nga sa ata të cilët e pasojnë vërtetën, i përulën Allahu dhe të dërguarit e tij sallallahu alaihi wasallam, e kanë kuptuar se vërteta qëndron ndryshe. Nuk është ashtu si mendojnë Rafidit, nuk është ashtu si mendojnë Khawarij, nuk është ashtu si mendojnë armiqtë e Islamit të tjerë, mirë po vërteta qëndron ndryshe. E këtë të ta kuptojnë në vazhdim të dersit bi'idhnillahi ta'ala. Do të thonë vetëm se ky njeri ka qenë një pishkruesve të vahjit, shpallës Allahut Azza wa Jall. Vetëm se ka qenë miki të dërguarit të Allahut Azza wa Jall. Motra e tij ka qenë nëna besimtarëve, Ummu Habibe radhiyallahu anha, tani ka shpallur miqsinë ndaj tij. Jo pse këta kanë ndesh Ali radhiyallahu anhu, jo pse këta kanë ndesh Hasan radhiyallahu anhu, jo pse këta kanë ndesh Husaini radhiyallahu anhu, jo pse këta kanë ndesh Ahlul Beitin. Sepse ata të cilët paraqiten se këse kanë dashur Aliun, Hasani dhe Husaini radhiyallahu anhu, Ahlul Beitin përgjithësi, ta kanë qenë ata të cilët i kanë bërë kurtha Ahlul Beitit. Ta kanë qenë të cilët e kanë trajtuar Ali radhiyallahu anhu, ta kanë trajtuar Husaini radhiyallahu anhu, e do ta shohin çish do ta trajtojnë edhe Husaini radhiyallahu anhu. Këtë do të thonë këta njerëz janë njerëz që mshehen ose veshën me petkun e Islamit për qëllime të caktuara. Ato qëllime janë që të dëmtojnë imazhin e Islamit, ta ndryshojnë fenë Allahut Azza wa Jall, ta ndryshojnë fjalën e Allahut Azza wa Jall, ta ndryshojnë rrugën e pejgamberit alayhis salam, ta opozojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se kinse ky ka qenë shoqëruesi këtyre njerëzve të këqij. Mirë po, Allahu Azza wa Jall dëshiron ndryshe dhe ashtu ka qenë vërteta, që këta njerëz nuk i ka bërë dëm Allahut Azza wa Jall. As të dërguarit e tij sallallahu alaihi wasallam, mirë po i ka bërë dëm vetës. Nga se dënimi i Allahut Azza wa Jall do t'i përket atyre njerëzve cilët nuk kanë përulur ndaj urdhave të Allahut Azza wa Jall, ndaj porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilët nuk kanë pas atë drejtësi ndaj sahabëve radhiyallahu anhum, nuk kanë gjikuar me drejtësi, mirë po kanë gjikuar me errje, me emocione, ose kanë gjikuar ndaj tyre vetëm se ka qenë mbindje të kundërta, nuk kanë mund me ran pajtueshmëri me atikar, me atë besim që kanë pas ata, nuk kanë mund me ran pajtueshmëri me rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ata kanë filluar me akuzat ndaj sahabëve radhiyallahu anhum, kurse sahabët radhiyallahu anhum janë larg kësaj çka i mbishët, ose larg kësaj çka ata akuzohen këtyre njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit, na ka paralajmëruar, na ka këshilluar, na ka mësuar se si të kemi, se çfarë qëndrimi do të kemi ndaj këtyre njerëzve. Për këtë shumë hadithe ka ardhur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit që të kemi qëndrim të drejtë, korrekt, ra'an ndaj sahabëve radhiyallahu anhum. Allahu që t'i kënaqë me ta. Dhe na ka bërë të obligueshme që gjuhën tona t'i kapim në mos flasim. Edhe gjithë ajo që ka ndodhur me syne, ulemaja rahimahullah na ka porosit që ne jemi të kujdesshëm. Për këtë kanë thënë, kanë shpëtuar shpatat tona, nuk kemi marrë pjesë në ato betejë, a kemi shpëtuar gjuhën tona. Përderisa Allahu me rahmetin e tij na ka shpëtuar me 100% ato, atëherë jemi durimtar, mos të mbutim. Mos flasim për sahabët, Allahu shumë t'i kënaqë me ta, nga sa ata njerëz që kanë shoqëruar njeriu më të dashur tek Allahu Azza wa Jall. Janë ata njerëz që na kanë interpretuar fjalën e Allahut Azza wa Jall, ka dashur Allahu subhanahu wa taala që ata më bosh shkaktar edhe na më njoh vërtetën. Ka dashur Allahu Azza wa Jall që ata më bosh shkaktar edhe na më di fjalën e Allahut Azza wa Jall. Dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Për çfarë arsye? Nuk e kanë kursyer vetveten në asnjë moment që fjala e Allahut të arrijë vendin e saktuar. Për këtë e kemi parë në jetën e Abu Bekrit, jetën e Omerit, jetën e Uthmanit, jetën e Aliut, e sahabëve të tjerë. Po këtë do ta shohim edhe në jetën e Muawiyes ibn Abi Sufjan radhiyallahu anhu. Nga se ngritja e fjalës së Allahut Azza wa Jall për hapja e Islamit nuk ka përfunduar se Khulafa Rashidin, po ka zgjatë edhe më së lehtë. E kështu do ta shohim edhe të Muawiyes ibn Abi Sufjan radhiyallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porositur ta dim rëndësinë vlerën e sahabëve, kemi shëndrim drejt atyre, t'i japim atë pozitë që ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Nga se kanë thënë ulemaja rahimahullah, duke vazhduar një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët janë kënë nujum. Janë sikur yjet që janë qiell. Ashtu që ndryshojnë yjet natën, çashtu janë sahabët radhiyallahu anhum. E kanë ndryshuar tokën me iman, e kanë ndryshuar tokën domethënë me porositë e Allahut Azza wa Jall, me interpretimin e fjalës së Allahut subhanahu wa taala. A ka rrugë më të mirë? ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله كوكا فيال ماكمية سعي تلي ثلاث الرجل الله عز وجل وعمل صالحا
dhe ka bo vepra të mira, wa qala innani minal muslimin, dhe thot unë jam prej muslimanëve. Sahabët kanë qenë parë që kanë hinë këtë fjalë. Më sahabët kanë ardhur gjenerat e tjera, e bi'illah, inshallah me lejen e Allahut azza wa jalla të jemi edhe ne. Më thënë sahabët kanë qenë ata të parë që kanë hinë këtë fjalë. Që o men ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, kush është më mirë ose fjalë më mira kush ka se sa i njeri i cili thret rrugën e Allahut azza wa jalla. Sahabët ata kanë qenë parë që nuk kanë përsy gjakun e vet, pasurinë e tyre, familjet e tyre, jetën e tyre, vetëm që fjala e Allahut azza wa jalla ta arrijë të ku duhet. Ta njerëz janë kënd që janë bërë sebeb shkaktar që më na arrijë fjala e Allahut azza wa jalla. E për këta njerëz nëse flasim, atëherë ky njeri i cili flet për ta, zemrën e tij ka diçka. Zemra e tij është mbuluar, është e izoluar, ose me shirk, ose me kufër, ose me bidate, ose me bughd. Urrejtën ndaj sahabëve radiallahu anhum pse ata kanë përhap fjalën e Allahut azza wa jalla. Për këtë kemi një shembull të vërtet rag, kristianë, me gjysi. Tash që i thënë Republika Islamike e Iranit, cilët në realitet i urrejnë sahabët se sahabët e kanë përhap islamin në tokat e tyre. Jo që ata kanë pasur dhe një mosmarrëveshje tjetër, mirë po vetëm se ata kanë përhap islamin, edhe zjarri i tyre që nuk është shkym me shekuj me vite, e kanë shkym sahabët me luftat e tyre, me davetin e tyre, për ata syja ta i urrejnë. Se jo për ndonjë arsye tjetër. I urrejnë se këta ka përhap fjalën e Allahut azza wa jalla. Njeriu kur t'i urrejë sahabët, do të thotë ka diçka në zemrën e tij. Nuk është razi me Allahun azza wa jalla, nuk është razi as me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se sikur me qenë razi me Allahun dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam, nuk e kishte bën një vepër të tillë. Nga sa Allahu azza wa jalla porosit me pas respekt ndaj tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam porosit me pas respekt ndaj tyre. Për këtë kanë ardhur shumë hadithe. E një për hadithe është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka krahasu me yjet në qiell. Kur përmend ai yjet e Kur'anit me fjalën e Allahut azza wa jalla, çka ka thënë ulema e rahimullah, një pyetje e Buhariut, ka thënë shembulli i yjeve dhe shembulli i dietarëve në dynjë kanë ngjashmëri. Ashtu sikur që udhëzohen njerëzit me yje në dynjë gjatë ecjes së tyre, gjatë lëndrimit të tyre në ndërtje ose çfarë gjatë ecjes së tyre në tokë, ashtu të udhëzohen njerëzit me hidajetin, me udhëzimin që e marrin përmes dietarëve. E sahabët janë aula nasi, njerëzit më meritor për me hinë këtë koment, për me hinë këto ajete këto hadithe. Nga sa ta janë dietarët i këtij umeti që pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja kanë u bazat e ditorisë dhe e kanë interpretuar ashtu që shka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë ka thënë Abu Zurra ar-Razi, ai i cili flet ndaj sahabëve është zindik. Zindik një njeri i cili në zemrën e tij e ka kufrin, nifakin, dyftërsinë, mirë po gjuhën e tij paraqitet se ky është musliman. Paraqitet se ky se dal Allahu azza wa jalla të dërguar i tij. Allahu dhe i dërguar i tij janë larg tij. Allahu dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam janë larg tij njeriu i cili fol për sahabët. Dhe ky është larg Allahu dhe të dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. Nga se ai i cili urrejnë sahabët do të urrejnë Allahun azza wa jalla dhe të dërguar i tij. Për këtë do ta shohim një hadith që të ngjashëm me këtë tematikë. Ai i cili e ofendon sahabët në realitet e ka ofenduar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili e ofendon sahabët e shfaq armiqsi ndaj sahabëve, në realitet i ka shfaq armiqsi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka ardhur një hadith që është shumë i gjatë, mirë po kemi marrë atë në halu shahid, atë çështje, atë pikën që na argumenton këtë meselë, këtë çështje dhe çka na intereson neve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Faman adahum faqad adani." Ai i cili i bën dëm sahabëve, fakat vetëm se më ka bërë dëm. Al-idha do të thotë, mi bën dëm një personi, pa më parasysh me çfarë metode. Qoftë ajo me dorë, në mënyrë direkte ose indirekte, qoftë ajo me gjuhë, qoftë ajo me qëndrime, qoftë ajo me bindje, qoftë ajo me shfaq me paraqitje të akuzave ndaj tyre, qoftë ajo me shpifje. Do thonë gjithë ato shpifje. Ta njerëz që kanë shfaq armiqsi ndaj sahabëve, ju kanë shpif, kanë rrejt për ta, kanë akuzuar me akuzat pa baza, ta hynë këtë hadith. Faman adahum faqad adani. Ai i cili shfaq armiqsi ndaj tyre, bën iradën, ju bën atyre, ai ka bërë edhe mund, edhe mund të bëjmë sa. Faman adani faqad adha Allahu azza wa jalla. Dhe ai i cili me bën dëmu, i ka bërë realitet dëm edhe Allahu azza wa jalla.
I ka shpej armiqësi Allah subhanahu wa ta'ala.